banorë të zonës, pak para se nisesha për këtu, u shikoja në televizionet informative, tregonin si kum po bëhej një aktivitet live me ministra, kukullat të qeverisë, deputetë të qeverisë, shfarosin e pyjeve të librashtit, si dhe akademikun, pra përtej profesorit, ati që nuk ka asë edhe një artikull në revistat me impact shkencor. Në fakt ishte aktiviteti djeshëm, për cilin kishin sjell jo më pak se 50 koltuk dhe karike, dhe ne ju kërkojmë djesë që s'kemi ardhë me koltuk dhe karike. Po e paraqisnin live, mashtrim ordiner. Por ka dhe një gjë shumë interesante. Vetëm një ditë më parë, kryeministri i këtij vendi, kur u kap në një shenjë papësie, duke çpuar për naftë në një zonë tjetër të mbrojtur, tha në zonat e mbrojtura nuk bën vaki. Interesante është që vakia pas ka bërë, pas ka ndodhur vakia dhe vakia ka dhe firm edhe fush. Vakia mban numrin e vendimit numër 5 të Këshillit Kombëtar Territorit. Vakia mban firmën e Edi Ramës. Vakia mban firmën e Damian Gjiknurit dhe të kukullave të Edi Ramës. Pra, qa erdhën thanë dje dhe shesin sigurisht e takim live me banorët sot? Thanë e kemi pezulluar. Më falë, qëfar ke pezulluar me gojë ku ndërkohë ke një vendim me firmë dhe me vullë në fuqi? Dur! Qëfar do të ndodhë pezullim? Dur! Po ku kanë tur? Të burë këtë rama! Por fat ke që qeverinë përveç se me gjuhën që kupton më mirë të protestës masive ndaj kësaj qeverie. Vetëm me protestë qytetarët e Kuksit fituan të drejtën e tyre. Kjo vetëm me protestë mund të eci. Edi Rama thotë nuk bën vaki. Por ama ky beton këtu, vetëm 50 metra larg Krykës së Holtës, tregon të kundërtën. Ka një disnivel të madh po ta shikoni. Mes rrjedhës së poshtme dhe rrjedhës së sipërme. Kjo është ditë. Buxhetin e territorisë së zonave të agjencisë së zonave të mbrojtura e merr për shoqatën e vet. Po ky do të mbrojë juve interesat e juaja, ky do mbrojë zonat e mbrojtura. Prandaj për gjithë ato, kjo qeveri është një qeveri fasad, është një qeveri që bën aktivitetin me koltuke, me karrige një ditë përpara, e mban 24 orë që ta qethi nga banorët që nuk thojnë ato që nuk ka qefti të gjojë Edi Rama dhe pastaj e shet në të gjithë mediat që ka bler e shet vin vetëm se duan që të vjeli përsëri vota. Por ka edhe më tepër. Unë dua t'ju bëj me dije ju se edhe perla të tjera të natyrës Gramshote, sepse më Gramshi i tërë është një perlë natyrës, janë vënë në shënjestër për të shkatruar nga një lindat. Dy tre hecët të tjerë janë miratuar dhe janë proces miratimi dhe shumë i të mëritës. Bravo! Dhe janë proces miratimi